Në ditën e tretë të qëndrimit në Kosovë, ish emisari amerikan për Ballkanin Richard Holbrooke ka kërkuar nga autoritetet kosovare që të punojnë më shumë në mënyrë që vendi të antarësohet në Bashkimin Evropian më së largu 10 vitet e ardhshme. Në të kundërtën, ai ka paralajmëruar se Kosova mund të rrezikohet nga izolimi. Në një seancë solemne para deputetëve të Kuvendit të Kosovës, ambasadori Holbrooke ka shtuar se Brukseli nuk do duhet të lejojë Serbinë të antarësohet në BE përderisa nuk i pranon kufin të Kosovës, sepse një gjë e tillë do ta ngadalësonte procesin e Kosovës drejt BE-s. Të jemi të sinqert, nëse nuk i bashkoheni Bashkimit Evropian brenda 10 vjetësh, do të jeni gjithmonë të izoluar. Andaj ju rekomandoj që të antarësoheni në Bashkimin Evropian në më pak se 10 vite. Diplomati amerikan Holbrooke ka thënë se një val e re i njohjeve për Kosovën mund të vijë gjatë punimeve të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s që do të mbahet gjatë këtij muaji. Kjo është pjesë e luftës midis Rusisë dhe Shteteve të Bashkuara. Ai ka ftuar leadershipin e Kosovës që të përqendrohet në përmirësimin e gjendjes ekonomike. Pavarësia juaj nuk zhbëhet, por ekonominë keni të brisht dhe keni një pjesë të vendit tuaj jashtë kontrollit të përditshëm. Ndërkaq burimet nuk i shfrytëzoni në mënyrë adekuate. Duhet krijuar vende të reja pune. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Jakub Krasniqi, ka vlerësuar lart kontributin e Holbrooke për Kosovën. Përgjigjet e tij për ndarjen e dhunës së terrorit të regjimit Milošević në funksion e Kosovës, që janë sot vendosur energjike, aq edhe të motora e mendorim të një diplomatit të Kijevit. Kjo ka qenë vizita e pare diplomatit amerikan Richard Holbrooke në Kosovë, që nga pavarësimi i saj.